Shqeci për viktimat e pafashme të asaj dhune shtetërore dhe pse ishim të vetëdijshëm që nga një sistem drejtësie i kalbur, i friksuar deri në palc nga pushteti i kohës, nuk prisnim drejtësinë e vërtetë. Ne si opozitë në atë kohë të pashpresë për shqiptarët, u premtuam një drejtësi të re dhe drejtësi të plot për viktimat e 21 janarit. Kontrata e Edi Ramës dhe Partisë Socialiste me shqiptarët në vitin 2013, që jo thjesht reformimi, por rithemelimi i një drejtësie të pavarur, siguri i themelit për respektimin e të drejtave dhe lirive themelore të njerëzit. E premtuam dhe e bëm, sigurisht dhe mendimin e partnerëve tanë, e tani po e mbështesim pa rezerva pavarësinë e kësaj drejtësie të re. Por a janë rezultatet e kësaj drejtësie të re në nivelin e pritshmërive të publikut? Apo përkthehet pavarësia e sistemit të ri të drejtësisë në rezultatet prekshme për qytetarët cilët presin që boshlloku i krijuar nga padrejtësia të mbushet me drejtësi? Fakti që sot, pas 13 vjetësh, drejtësia për 21 janarin si krim shtetëror është ende në ajër, tregon qartë se brenda sistemit të ri të drejtësisë ka magistrat me certifikat vetingu të paaft profesionalisht, që punojnë akoma me mentalitetin e vjetër të mbylljes dosjeve me procedur, apo me skadim të afateve të hetimit, sepse kanë frikë të përballen me hetimin e dosjeve të rëndësishme. Dosje që në jo pak raste janë paguar me kosto jetë njerëzisht pafajshëm, si në rastin e 4 dëshmorve të Adheut, Aleksit, Ziverit, Hekuranit dhe Faikut, e shumë ngjarje të tjera të rënda që ende presin nga drejtësia. Bashkëshortja dhe vajzat e Aleksit, që sot janë 13 vite më të rritura, familjarët e Hekuranit, Ziverit dhe Faikut, nuk mund të rinë pengit disa magistratëve u nuk brenda sistemit, që duke tundur ndorë një certifikat vetingu, përpiqen t'i vën kapak floriri me procedurë të vërtetës për 21 janarin. Por edhe shumë e shumë ngjarjeve të tjera ende të pasbardhura dhe të pandërshkuara që flenë në sirtaret e tavolinave të tyre të punës. Pa aftësisë tyre, duhet t'i dalë për zotë vetë sistemi i drejtësisë, ndërsa metodat e tyre të vjetrat punës do të hasin murin e fort një zhvënsit, që po që nevoja do të prekim dhe procedurën penale me qëllim që asnjë krim të mos mbetet pa undërshkuar për shkak afate shkohore. Drejtësia nuk mund të jetë çështje